Zotë Gjorgja, kam një pyetje që sigurisht ngërthen spaku në këtë histori. Ne kemi trajtuar gjithsesi këtu dhe unë dua të një mendimin tënd tani. Dhe çfarë dim shumë. Dini gjithë që po ndodh me hetimet në Prishtinë e Tiranës se duket si një gjë stopuar, bllokuar. A është duke u hetuar Erjon Veliaj. Dhe u duke sikur spak po na servitë drejtorët e dhe serviri drejtorët e rëndom të bashkisës i përgjegjësit e aferës. Çfarë ndodh aty? Dini gjë? Pa, para se të fillojmë me këtë vendisje, do të themi edhe për reagimin që ka qenë sot. Shiko, kam vënë re që edhe duke konsultuar me ambasadën... Po thot gjë tjetër, e largon në... Edhe duke konsultuar... Dhe e nxjerr në kohën që duhet. Edhe duke konsultuar me ambasadën amerikane, këshilltarët që ka zoti Dumani, sepse spaku ka këshilltarë dhe për media, e kanë orientuar që të duhet të dali dhe të japi disa mesazhe, prandaj u zgjodh një aktivitet ku ishin mbledhur të rinj nga gjithë Ballkani. Dhe në aktivitet, nëse e pe, kishte një koordinim midis drejtuesit spakut dhe përfaqësuesit në ambasadën amerikane. Pra, drejtuesi spakut tha, synimi jon thash në 5 vjet që mos ketë paprekshëm në këtë vend. Ndërkohë, përfaqësuesi i ambasadës amerikane tha, kini një xhevair në dorë, tha, që të tjerë tha, vende, shumë vende tha, do ta kërkonin ta kishin. Dhe e bën të qartë që mbas spakut jemi ne. Dhe ata po këmngulin që janë aty. Pra, ata nuk janë aty thjesht me paratë që kanë shpenzuar, paratë e qytetarëve amerikan, me burimet njerëzore që kanë sjell, me trajnimin që kanë bërë prokurorëve dhe BKH-s. Por ata po qëndrojnë fort dhe po thonë, mbas spakut jemi ne. Në fakt do të ishte mbas drejtësisë jemi ne, sepse është gjykata ajo që certifikon. Dhe spaku do duket kur të shkojnë në gjykatë. Dhe kur të dalin vendimet e gjykatës, atëherë do të certifikohet puna që ka për spaku. Megjithatë, ajo që pam ne sot, pra, spakun nga Shkodra, kreun e spakut, i cili tha në një vit ne kemi bërë shumë punë, kemi përcjellë shumë mesazhe dhe për 5 vjet tu nuk do ketë më të paprekshëm. Kemi ambasadën që e mbështeti dhe mbështeti dhe një herë fort. Dhe nga ana tjetër kemi Berishën i cili është në arrest shtëpie, na Papafingo doli dhe e sulmoi kreun e spakut, sot është njeriu më i korruptuar. Ky është njeriu më i korruptuar për zotin Domani, edhe pse gjatë kohës që Berisha ka qenë kryeministër, ky ka qenë kreu i task force-s. Ka qenë prokuror te krimet e rënda dhe ka qenë kreu i task force. Po dhe disa momente pra, ka drejtuar pse më fieri në senatorët jo, është shumë e qartë. Jo, kjo situatë. Veprimi i qartë dhe i saktë i Domanit. Berisha përmendi mori një rast sepse nuk ta mora kot për shembull, që të vitë pyetja që bëra. Pra tek inceratori. Senatori i Tiranës. Pra, zoti Domani. Do unë thash për të fierit që Domani na ka. Domani ka hetuar çështjen e inceratorëve. Dhe te çështja e inceratorëve, një nga, se aty është ka shumë fraksione ajo dosje. Dhe një nga hetimet për rasti i zotit Arben Ameta, i zëndës kërministë. Dhe zotit Domani e ka përfshirë emrin e zotit Velia, disa herë. Kur është bërë hetimi tani për inceratorin e Tiranës... Se Ameta i thotë nuk ka kontroluar Velia në këtë. Tani, nuk del më, nuk është përmëndë më emrin e zotit Velia, dhe në këtë moment, se nuk e dim si do të shkoj. Po tani, a i prokurori që ka të qështjen, është njeriu që ka zëndësuar zotit Domani në Tropoj. Zotit Domani është bërë prokuror, ka shkuar në Tropoj, dhe mbas ati ka shkuar kjoj prokurori tjetër, zotit Premçi, që ka dosjen, pra të dy janë bërë prokuror në Tropoj në kohën e... ku kishte probleme në Tropoja, në vitet fundi i vitet 90, fillimi i vitet 2000. Pra janë prokuror që ata e njofin njëri tjetërin, kanë punuar, dhe prokurori që ka marrë çështjen mbrapa, zotit Premçi, është akoma në hetime sipër dhe grupi që ai nuk është i vetëm që po heton çështjen. Opinioni publik, për shkak të rëndësisë që ka kjo çështje, për shkak të faktit që inceratori i Tiranës ka një vlerë jashtëzakonisht të madhe, edhe si vlerë monetare, për të ndërtuar, edhe faktit që s'ekziston fare, nuk ka asnjë lloj ndërtimi atje, por edhe për shkak të fondeve sasisë më dha të fondeve që na xhor deri tani. Kan shkuar diku tek janë mbi 70 milion euro të shpenzuar nga aparatet taksopaguesve. Prandaj qytetarët janë shumë të interesuar në këtë histori. Por po shikoni edhe një tjetër. Edhe kryetari i bashkisë nuk më aq aktiv, nuk është më aq aktiv sa ka qenë më përpara. Nuk është më aq aktiv. Dhe gjëja që ka ndodhur, dhe gjëja që ka ndodhur kohët e fundit, nëse kemi rënë është dukur fare lajmi nga mediat për inceratorin e Tiranës, kam lajm as që hetohet as çapo bëhet. Po do të pra, të kryqëzoj. Në këtë moment, shikoj, në këtë moment duan që zjarri të edhe po sufik ta mbuloj hiri prushin, mos jo të hedhim druhë edhe të na ndizet lart. Se Amini, Bushati, po? Fjali e fundi që kam tu. Pra, ajo si çështje ylli është në hetim. Po ne nuk kemi aq kohë sa të presim gjitha hetimet
të marrin kohën e dur. Ne kërkojmë veprime shpejt. Por duke par shembullin e Elbasanit dhe të Fierit, ku nuk u shkua dot te kryetarët e bashkive, u tentua, Fier u tentua fort, po nuk u shkua dot, kjo do të thotë që edhe unë jam skeptik për Tiranën që do të shkohet deri aty. Se jam në Bushkati. Do duhet një shtyrje, një fuqi madhore që ta çonte hetimin deri aty. Mendoj që Spaku është akoma një makineri që po është në rrugë sipër, po shtron motorin, ka defekte, këtu do t'i rregulloj, diku i bjen ato mbrokllat rrugës, diku mundohet se është tash janë alatët që e mbajnë në këmbë dhe po mundohet ta forcojnë, por keni parasysh çfarë presioni është janë dhe prokurorët e Spakut. A kemi një përpjekje? Ata njerëz janë, ata janë marrë Bushati tha pak më parë, ata kanë gjendë krimet e rënda, janë përzgjedhur nga krimet e rënda. Pra jemi jemi pak më vonë në periudhë. Kjo do të thotë që krimet e rënda. Sot jam në zotë Bushati. Aq keq. Ç'është tabeleri, po ta marrësh ta analizosh. Se na ikin mos na ikin. Mbarova, mbarova. Ç'është tabeleri, po ta marrësh ta analizosh, se ju gjithë keni drejt për çfarë thoni, është tamam standardi ku ka arritur shoqëria shqiptare. Ku ka arritur opozita, ku ka arritur qeveria, ku ka arritur Spaku, ku ka arritur komuniteti grek, ku ka arritur PBD-nishi, ku ka arritur. Standardi më i ulët që mund të për një pragmatizëm politik. Dhe ku ka arritur oligarkët. Bushati tregon vetëm pjesën pra, ku ka arritur te Beleri, ku ka arritur Edi Rama. Beleri duhet bër, Beleri duhet bër rast studimor për nivelin e gjithë institucioneve. Klasës politike shqiptare që është perverse, jo, po, edhe drejtësisë, edhe të qeverisë, edhe të qeverisë, edhe të qeverisë greke, edhe të opozitës. Beleri nuk ishte në burg nëse nuk e fitonte bashkë. Edhe policisë, edhe prokurorisë. Dhe ne jemi të qartë në këtë që themi. Tani çfarë bëjmë ne? Të marrim pushkën të vrasim edhe të oligarkëve që Edi Ramën që e burgosi sepse i mori bashkë. Kushtarin e Belerit, kushtarin e doli ai. Ndërruat e shikusin do të kemi të mbaroj. Si? Mbaroj qokat. Imja, jo juaja. Qika, kur gjukon tjetri në Bushat... Imja, më thash, imja. I bazat që e vërteta jam unë, ndodhë që të ka boj, e kemi bërë njerë këtë debat gjatë shumë. E kemi bërë kur unë kisha në studio del në Sali Berishës, shumë kom parë. Kur isha të njusë të kadra, dhe ti me një kolegun ton, analist senior, more për sipër që unë për i bënja një qokë djalitës. Dhe i bëra të gjitha pyrit që t'i bënja, qoftë me Amerikanët e me të gjitha, vetëm që nuk ishe një automatik për t'a vrarë aty. Por unë nuk mund të ri pa thene në studion që bej, që është Beleri, që ishte dhe që i bëri e drama. Jam dakord me ty komplet, 100%, qëfar i bëri e drama. Sepse i duhe për këtë... Bushati përdorit një term të gabuar... Jo, i qëndroj termit. Baja termin ti, ti mbaje se... Qok ka konotat... Baja se ti këtë regull ke... Ajo që së pëlqene, quan qoke, quan në shqitje, shqitje të tjetërit, në bajmë? Po, përdori termin e gabuar, mund të tjetër një shprejt. Po, kjo mënyrë, që si pas meje, kjo mënyrë që përdori ti tani, po të marim Sali unë, Sali Berishën, në qëtë se ti do mbash tani, Sali Berishën të mbyllur atje dhe 2-3 vjetë të tjerë, duke që ti e me Edi Ramën pëse. Orej, mbaje... Duke që ti e me Edi Ramën, që të rinë i pushtet, gjithmon Edi Rama, me Sali unë të mbyllur atje.